Granet gioca da Leonita. Gli undercifted molto commentuara na media tros. Me postime të ndryshme në rrjetet sociale. Granit Gjaka dhe Leonita gjithmonë dërheqin vëmendje të madhe për ndjekësit e tyre. Subscribe kanalin Shqipfy që të cilët rejat e fundit nga show Bizi Vendor. Duke qenë të komentuar rreth imazheve të shumta, ata pjesën më të madhe e shfaqin me lumturinë që kanë si familje. Në së cilin imazh merr vëmendje hapësira ku jetojnë dyshja në fjalë. Theksojmë, dyshja janë në pritje të fëmijës së dytë. Përveç kësaj, Granit Gjaka e Leonita janë në qendër të vëmendjes edhe për jetën që bajnë, duke ditur se Granit Gjaka është njëri ndër futbolistët më të mëdhej në botë. Pamja e shtëpisë së tyre nga ky imazh që po shohim është madhështore.